Kryeparlamentarja e Shqipërisë Jozefina Topalli ka zhvilluar një takim me banorët e rajonit nr. 3 në qytetin e Shkodrës. Përpara banorëve të këtij rajoni, Topalli ka theksuar se tashmë pas ndërtimit të infrastrukturës në të gjithë Republikën e Shqipërisë, një nga prioritetet kryesore të qeverisë Berisha mandatin e ardhshëm është punësimi, ku kreu i qeverisë ka premtuar hapjen e 250.000 vendeve të reja pune. Po ne kemi mundësi me investu te sporti, ne kemi mundësi me investu te kultura, ne kemi mundësi tash në Shkodër mandatin e ardhshëm me rrit më shumë investime tuja, sepse ne kërkojmë vende të reja pune. Dhe jo me katë, por bazon një plan të menduar mirë, Kryeministri ka premtuar shqiptarëve që në mandatin e ardhshëm do krijon 250.000 vende të reja pune. Topalli ka kërkuar banorëve të kësaj zone që me 23 qershor t'i drejtohen qendrave të votimit së bashku me persona të cilët në 2009 nuk morën pjesë në votime. Ne kësaj radhe do të dëshironim shumë dhe këtë ka në dorë vetëm banorët e këtij qarku, që të marrin mandatin e 8. Për të marrë mandatin e 8, duhet që ditën që të shkoni me votu, të merrni dhe për atyre banorëve të cilë në 2009 nuk kanë shku me votu. Të pranishmit janë përshëndetur edhe nga kandidatët për deputet të qarkut Shkodër, ndërsa kandidatja Voltana Ademi ka premtuar kësaj zone se në mandatin e ardhshëm legalizime do t'i jepen të gjithë banorëve të këtyre lagjeve periferike.